Mirëmëngjes të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics do të vijojmë mbetemi tek tema më e nxehtë që ka mbërthyer tashmë prej ditësh opinionin publik pas dekretit të presidentit Meta për anullimin e zgjedhjeve të 30 qershorit, tashmë shkthyer në një përplasje dhe betejë të fortë mes policisë dhe atyre bashkive që qeverisen nga Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilat nuk pranojnë vendet ku Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka përcaktuar për KZ-t. Nëpërmjet drejtuesve të bashkive, por edhe të policisë bashkiake, pikërisht ata janë munduar të largojnë dhe të mos lejojnë pikërisht mbarvajtjen e procesit në këto KZ-t. Nga ana tjetër, policia ka qenë detyruar të shkojë për të ruajtur në disa qytete ku bashki drejtohen nga demokratët dhe të forcave dhe të LSI-së ka patur dhe incidente me djegjen e materialeve zgjedhore, ndërsa ka patur dhe reagime sot. Reagimi i parë ka ardhur edhe nga vetë ministri Sander Lesha, i cili ka folur për pikërisht për ndëshkim të fortë atyre strukturave të policive bashkiake që kanë shkelur ligjin sipas ministrit. Nga ana tjetër, në aspektin politik ka patur reagime si nga majoranca, si nga opozita, nga vetë presidenti, i cili është drejtuar me një letër OSBE-s. Gjithashtu presidenti ka shprehur shqetësimin edhe për burgjet, duke i kërkuar drejtorisë përgjithshme të burgjeve dhe drejtorit në veçanti që të garantohet siguria e burgjeve. E gjithë kjo klim ngrën një pyetje të madhe: a mund të mbahen zgjedhjet e 30 qershorit në këto kushte? Cila mund të jetë prognoza e asaj dite përderisa palët ende nuk po të rriqin nga pozicionet e tyre? A duhet një marrëveshje mes palëve apo do të shkohet pikërisht drejt kësaj situate me përplasje me tension drejt 30 shtatorit? Për këto tema ne do të 30 qershorit kërkoj ndjes. Për këto tema ne do të diskutojmë sonte, ndërsa jemi duke folur në këtë studio. Në Kavaj ka patur sërish incidente, si në të gjitha KZ-t e bashkive ku drejtohen nga demokratët dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Përpara se të kalojmë me këto materiale që do të jenë shumëta në mbrëmjen e sotme, më njëherë nisim me prezantimin e të ftuarve, së pari me dy kolegët, Artan Hoxha, mirëmbrëma Artan, mirë se erdhe, dhe Ferdinand Xhaferi, mirëmbrëma, mirë se erdhe, zoti Xhaferi. Gjithashtu kërkoj ndjesë, nuk e di, që nga dita e tensionit edhe për ne gazetarët sot. Ndërkohë me ne në studio është zoti Petro Koçi, zëvendës ministri i Mbrojtjes. Mirëmbrëma, mirë se erdhe zoti Koçi. Mirëmbrëma. Dhe Ergys Myrtiri, mirëmbrëma, mirë se erdhe Ergys. Mirë se gjitha. Do doja të kaloni me njëherë me... Shiko, më falë një minutë. Ato 30 shtatorin do kishtë dëgjuar në gjithi se presidenti nesër do nxjerrë dekretin e ri që do shpalli datën. Nuk e di 30 shtatorin nëse është... Brenda 90 ditë... Mos e thuaj tani se... Nga ka logjikën e vetë, po Freud. Mos të doli pa dashi, ato të Freudit po për kumë falë. Ok, më vjen mirë që situatë e knek të patën... Për të nxjerrë lajmi pa dashi. Nuk është e tensionuar, por të shojmë që pamje jemi në Kavaj, nëse kemi pamje të regjisë, sepse situata në Kavaj ka qenë e tensionuar, është dashur dhe ndërhyrja e forcave të policisë me përdorimin e gazit losjellës. Janë këto pamjet që na vijnë nga Kavaj. Deri tani nuk flitet për incidente të rënda, pa për plagosje të rënda, por thjesht të lënduar për shkak të gazit losjellës. Sa po e pam, tani një moment kër policia përdori pikërisht gazin losjellës. Janë spray këto. Jo ato që përdorin gjatë protestave. Po jo, bërë spajin personali. Këto janë një diçka më të leta. Ja, kjo është gazë losjellës. Edhe sprajtë shumë i fortë se ka lëmë djekëse në formullën e ndërtimit. Edhe ato sprajtë e kanë shumë fortë, po të kapën fëtyrë ato të bukosin. Para disa ditës në këtë emision bashkë kemi qenë kur ke thënë që po shkohet në situatë ku policia bashkjake do ketë, le themi, drejtimin e vetë, policia e rendit do jetë në vete, policia private rezikon të jetë edhe ajo në kokën e vetë. Çfarë po ndodhë në Shqipëri dhe sa e rezikshme është kjo situatë, duke parë në këmbështrimin e rendit dhe sigurisë? Për fatë të kejtë, situata po eskalon dhe zhvillimet e ditës djeshme dhe ditës sotme në 27 bashkit vëndit, pra nga 61 që kanë tërsi vëndit, ka dëshmuar që situata mund të eskaloj. U testua fillimisht, si që është testuar në njëjarët e vitit 2000, në njëjarët e 98-ës, gjithmonë fillon nga Tropoja, pasaj zbret në Shkodër, dhe reakcioni zbret poshtë. Flakët që pamë
djegjet në Shkodër, dhuna ushtruar në Tropoj, në Kukës, në Burrel, në Klos, në Kamës, në Paskuqan, në Skrapar, në Berat, i pra janë bërë shumë, sot janë bërë shumë, dhe ajo që të bën përshtypje është fakti që nëse i shikon pamjet me qetësi mrapa, do të ishte gjysma e keqes nëse aty do kishin dalë qytetarë. Po për fat keq janë punonjës të bashkisë. Të bashkive. Pra kemi përplasje institucionesh këtu rast. Janë punonjës të bashkive që paguhen me taksat e qytetarëve shqiptar, si ata të policisë shtetit. Ku identifikon këtë? I kemi ti nxjerrur një nga një pas. Po janë 1000 vetë allat. Po ata që ke aktiv, se aty mund të kenë arsye. Sa punonjës ka bashkia ka vajzë? Po se dimo, po nuk mund ti marrësh një dot të është pa mundësi të identifikosh. Fakti që pjesa dërmuese e personave aktiv janë ose përfaqësues politik, ose punonjës të bashkive, se mos polici bashkiake, në Kukës ishte e dhunshme për shkakun, ta ishin me uniformën policisë bashkiake. Po kemi edhe pamjet e Kukës, ky është ndjekim. Ky është problem shumë i madh. Dhe gjëja më e rëndë është e pjesa tjetër. Ore ti mund mos ish dakord me majorancën, me kryeministrin, ato materialet zgjedhur atje. Edhe pse duken copa kartoni, ato kanë stemën dhe simbolin e Republikës Shqipërisë, kanë simbolin e kuq dhe shqiponjën e zezë në mes. Ora në fund edhe flamuri kombëtar çashmë, një copë bezë është, po janë vrarë, është derdhur gjak për atë flamur. Është simboli i kombit. Dhe ato kuti. Unë se kuptoj, ato janë materiale zgjedhore. Ato janë të Tiranës, janë paguar nga xhepi i Tiranës, s'do t'i paguajë Tirana. Do t'i paguajmë ne. Materialet zgjedhore, edhe kur hyn në një KZZ, merri, futi në makinë e bashkisë, depozitoi me proces verbal dhe prit aty derisa të ketë një situatë tjetër, të vi prokuroria, të vi gjyqtari kush do ta marrë situatën në kontroll. Po pse duhet të dhunohen simbolet, ato janë simbole kombëtare. Problemi tjetër është, për shkak se KZZ-t janë të vendosura përgjithsisht në ambiente që janë prom publike, shkolla, palatë kulture, pa dhe sporti, dhuna që shkryen dhe e këtyre objekteve, sigurisht edhe jo është një sulm në këtyre objekteve. Do më thënë, situata është bërë me të vërtet, e pak, dhe kjo është një situatë... A i ngjanë pak 97-ës tani? Jo, nuk ka lidhë me 97-ës. Në kuptimin e klimës? Denis, në... E incidenteve, nuk po themi motivi to... Denis, në 97-ën doli i popullë. Në regu, në shumicën e dërmuset atyre që dilin në rrugë, dilin se kishin humë parat, nuk dilin se rritë e urdhën e partit. Partit përfituan nga irritimi popullit. Pra, dolin njëherë popullit dhe partit e kanalizuar. Pa, kurse, në rrasin konkret, kjo është një gjë urdhëruar, fare qartë. Të gjithë tundin një dekret presidenti Republikës. I presidenti Republikës, i cili në 20 mars, dolin po gradetës dhe tha, jam gati, tha, për të shpëtuar Shqipërinë të vrasë veten si Salvador Allende. Dhe qëfar ka bërë sot? Me dekretin 111-99, qëfar bëri? Me atë dekret i ka dhënë mundësi të gjithë kësaj situate dhe kemi vajtën sot në këtë pikë. Po në policit bashkjake që përleshen në policinë e shtetit. Policia shtetit që thotë unë mbroj vendimin e KQZ-s, policit bashkjake dhe kryetarët e bashkive të 27 njësive, jo të gjithë, se këtu është problemi. Pra, unë do të mirëkuptoj e një situatë edhe në qofë se do të sulmojshin dhe në një si bashkjake që i ka fituar Partia Socialiste. Gjë që nuk ka ndohë dhe tani, s'kemi një incident verifikuar? Tirana, Dusi, Basani, po nuk kemi parë aty. Pra, kjo do të thotë... Po pse aty, s'ka forcë... Jo, nuk se mi s'ka forcë, kjo do të thotë që kjo është si punë e protestave që kemi parë të opozitës, që kur lajmëron që do ketë akte simbolike dhune, pra do hidhe Molotov, do hidhe flakadan, ka flakadan. Kur thonë këtë radhë, do ketë s'ka. Pra do thotë që është e komanduar, është e stisur, nuk është reale. Po vite e pjesa tjetër, nuk është zgjidhje dhuna. Dhuna nuk nga qonë asku. Për fatë mirë, deri tani nuk ka asë një polisë të shtetit që ka humbur jetën, për fatë mirë, asë një qytetar që ka humbur jetën. Jeta e çdo qytetari, polici bashkjak, polici të shtetit, militanti politik, opozitari, punojnësi të administratës bashkjake, është shumë e shtrenjë se çdo gjë tjetër aty. Është e pa rikuperushme. Dhe duke si kur palët janë të interesuara që aty të ketë viktima dhe pastaj të apërdorin se cilën interes vetë. Kjo mënyrë, kjo formë që po përdoret për të penguar ose për të mundësuar 30 qëshorin, zhjithë 30 qëshorin, është forma me e ka buar. Ka 1000 mënyrat të tjera, pa futur njerëzit në këtë konflikt,
pa duke ja kursyer shqiptarve gjithë ato skenat që shohim, në Kukës ne pam kamion çinën e mori derën zvarre flaku, u dorëzu policia Kukësit. Dhe ka i hall dhe ka i problem tjetër që nuk mund të harrojmë. Sot shikoja dy aktivitete që jepeshin media dhe që ishin live. Po. Kandidati dhe kryetari aktual i Bashkisë Tiranës që vazhdonte normalisht fushatën, kryeministri në një inaugurim ku diun konviktje çaj ishte aty. Tani dalë se nuk mund nuk mban më ujë pilafi. Nuk kryeministri i Shqipërisë. Nuk qëndron kjo situatë. Kryeministri i Shqipërisë. Me këtë çfarë po ndodh? Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Po. Dhe qeveria drejtuar prej tij. Kan marr mandatin nga qytetarët në zgjedhjet 2017-s. Kan detyrimin ligjor, detyrimin kushtetues të kontrollojnë territorin e Republikës Shqipërisë, të vendosin rendin dhe sigurinë, të garantojnë aktivitetin e institucioneve të këtij vendi, të garantojnë jetën e qytetarëve, qetësinë e rendit publik dhe të garantojnë zhvillimin normal të bizneseve të këtij vendi. Në qoftë se janë të paaftë ta bëjnë këtë gjë dhe skenat e dieshme dhe të sotme dëshmuan që janë të paaftë ta bëjnë, janë të paaftë ta bëjnë. Në Kukës policia e shtetit i dorëzua policisë bashkiake. Dolën bën një negociatë ata, më kujtoa 28 nëntor i vitit 2000, që ju sulën komisariatit Tropojës me antitank, edhe liruan çka kishin mundësi atje dhe shkojnë në luftë pati të vrarë në Tropojë. Pati të vrarë që nuk ran komisariatet e tjera. Po ngjelën dy të vrarë atje. Dhe Sali Berishën darkë shoqëronte drejtorinë e Tiranës, e morën nga zyrat e PD-s dhe përfundoi atje. Për herë të parë dhe të fundit, një jetë vetë Sali Berisha ka shkuar te qelita atje ku të pyet policia emrin nënës, emrin babës. Pra, sot ne ç'a po bëjmë? Jemi para kësaj situate. Edi Rama është organizatori i zgjedhjeve. Qeveria është gjithmonë përgjegjësi kryesor për mbarvajtjen e procesit zgjedhor. Ai është garantuesi. Në qoftë se ka këllqe, ligji e detyron të ushtrojë detyrën dhe funksionin, të garantojë qetësinë e rendit publik, ai duhet të dalë për zot qytetarëve shqiptar. Okay, se do të flasim të mos bëj, për të lutem ta mbrojtë fjalën. Dhe të mos bëj, dhe të mos bëj fushata paralele dhe çështje çfarë. Okay, e para dhe e dyta, nëse nuk është në gjendje ta bëj këtë. Po. Për një arsye të stopoj, t'japi të heqin, thotë nuk e kontrolloj të situatën, të shpëtojmë jetën e qytetarëve shqiptarë, të shpëtojmë të ardhmen e vendit, sepse situata nëse do shkojë kështu deri në datë 30, ç'a po bëjmë? Ne e kemi vënë në tensione për plasjet. Palët janë barrikaduar dhe nuk pranojnë asnjë diskutim. Atëherë, o rri ushtrohet detyrën dhe zbatoj ligjin, je i paf sepse krau tjetër ç'a po i bën? Opozita dhe presidenti po dëshmojnë që ky kryeministër nuk është i aftë ta qeverisë vendit. Okej, okay, mirë. Edhe si e shef situatën, ka ngjashmëri me vitet pamje, e trazirave që ne kemi kaluar? Këto janë pamje shumë të rënda. Po. Dhe i kujton shqiptarve një prelud, si thua, të 97-s. Unë kam qenë jo më larg se dia në një zonë, kisha në shërbim, për një dokumentar në një zonë të dominuar nga Partia Socialiste dhe takova një person që tha jam kreu i KZZ-s. Këtu ishte socialist. Po. Dhe zonë të jugut. Pyetja e parë të jugut. S'kishte probleme jugut, atë. Ja, asnjë problem. Po. Dhe e pyetja e parë që donte të dinte nga një gazetar ose informacioni që ore ç'a do bëhet, si do bëhen, do bëhen si dhe do bëhen si. Jo vetëm ai, nga çdo person që takoni, morë ç'a do bëhet. Dhe në bisedë si për më tha, nëse do kemi, tha, unë tha vetë, do në has një 97-2, unë nuk paraqitem, tha, në të votimit fare. Kryetari KZZ-së PS-së, socialistë. Një zonë. Pra, këto pamjet, këtyre dy ditëve, është si një prelud, po përflitet 97-a dhe ne po shojmë televizor, ose ata që janë realisht atje, po e shojmë me sytë të tyre, dhe po e prekin, një prelud. Në këtë situatë që jemi, ose ky fillim, ky është fillim, po shkojmë drejt datës 30 nëse nuk do ketë një marrëveshje. Përcaktim, jo marrëveshje, përcaktim të një date tjetër. Do. Sepse përcaktimi i datës tjetër as nuk e nxjerr Partinë Demokratike nga kjo rrugë, as nuk ndryshon asgjë tjetër. Po. Thjesht e shtyn çështje. Kushti i saj nuk më ndryshon mua data. Nuk është data, gje, po, ndryshon largimi i Ramës. Nuk ndryshon ndonjë gjë. Mund të bëj një fashitje momentale, ose një javë, apo dy javë, apo tre javë, dhe nuk ndryshon ndonjë gjë. Pra, kjo që shohim neve, është një prelud që të jetë për shtypjen se po shkojmë drejt 97-s. Dhe, nëse do marrim parasysh që Partia Demokratike apo opozita nuk ka aq njerëz sa mbajmë mend në 99-ën që i vinin Berishës nga mbrapa, nga
nga qendra ku nisin ata vinin deri te kryeministria. Po. Ë ishin ndonjëherë 100, jo më shumë. Po. Tani janë shumë. Kanë qenë zoti Koçi, ministri i Brendshëm. Tani janë shumë të organizuar dhe kanë shumë njerëz. Tani janë shumë po shumë të motivuar e të tjera e tjera e tjera, s'po i them të gjitha. Pra ja ku i ke. Në Kukës sa herë u shtekur demokratëve, sa herë u shtekur e kanë marr policinë zvarr. Ja do shojmë pas pak pamjet Kukësit që janë vërtet po, vërtet. Nuk po flas pra Kukësi është një vend, më kupton sa herë teket. Kukësianëve policinë marrin zvarr. Po, vetëm bashkitë sa e kanë personelin. Nuk 27 bashkitë. Kukësian vet nuk e di a janë. Kudo më dhan s'ka parë, s'ka lidhje. Se bën vetëm Kukësian. Tani, me fjalë, unë nuk besoj se kjo mas njerëzish, të opozitës, do mbahet me dhunë. Pra, do kemi ne një polici aq fort. Mendoni që policia mund ta ketë. Do kemi një polici aq fort, sa do t'i marrë këto njerëz edhe me një fishkëllim, ëh, me një bilbil do i vënë rresht. Prandaj mban dhe me gazër, nuk i mban dot me njerëz. Nuk i mban dot. Pra, kemi këtë fillim, jemi sa ditë para zgjedhjeve. Qofse do jemi 10 ditë fiks. Jemi 10 ditë. 19, 20, 11 ditë fiks. Nëse do ecet në këtë formë, në datë 30 ne do kemi një gjë që nëse do merret me këtë zhvillim tani. Unë do të thoja që ka një gjë në këtë histori. Kopili i mbetet në dorë të zotit të shtëpisë. Mos shkojmë akoma te zgjidhja, sepse do diskutojmë, po flasim një për situatën. Zoti Koçi, a është situata siç thot kolegu Dervishi preludi i 97-s? Si e gjykon? A është situata siç duket? Siç tregojnë pamjet. Në pamje. A janë këto pamje? Ne po e marrim pak me sportivitet, po situata është realisht e vështirë në teren. Tani, këto janë imazhe pamje të rënda dhe që tregojnë që këtu ka një palë të organizuar për të kryer dhunë. Po. Dhe unë besoj se ky është një, kam thënë dhe herë tjetër, është një konspiracion i opozitës bashkë me presidentin e Republikës. Pra, këto janë veprime të përllogaritura kohë më parë në, po them, në mendjen e krerëve të opozitës dhe të presidentit, dhe besoj se është dyshja Meta Berisha, kryesorja ose truri i gjithë këtij organizimi. Po. Me ndryrjen e zotit Meta, kriza e imponuar nga opozita, nga një krizë, po them, e natyrës politike, e marrëdhënies politike, u tentua që të kthehet në një krizë ndërinstitucionale, pra kushtetuese, dhe gjithë qëllimi aty çdo dekretit ky ka qenë. Por mos thënë pasaj që dhe ai lajmi i dal sot që presidenti Meta i shqetësuar për situatën në Burgje, në fakt nuk synon, po themi, marrjen e masave për ta qetësuar situatën, por është një shkrepse. Sepse dihet që në situata për plasjes politike, bota e Burgjeve lëviz shumë. Në fakt do të... E shpreson. Po pse shlidhje ka Burgjet me këtë situatë? Ato janë aty ku janë? Jo. Pse është i shqetësuar presidenti për Burgjet? Nuk është i shqetësuar. I intereson që situata të tensionohet dhe në Burgje. Mundësisht. Sigurisht që këte e kupton çdo njeri që meret me ato institucione që kur ka situata tila, masat përforcohen, çdo institucion sigurie i përforcon masat në këto lloj situatë. I ka përforcuar sot qeveria se ju jeni pjesë e kabinetit. Edhe në ushtri, edhe në polici, edhe në burgje, edhe kudo. Po. Janë dhënë porositë për të përforcuar masat e sigurisë, sepse është normale, nuk ka lidhje me të dhëna konkrete. Me që jemi te ky element, por, është e vërtet deklarata e Metës thën disa nuk e di, thuhet që ambasadorëve që do nxjerr ushtrinë në rast se ka zgjedhje. Po që është një lajthitje e madhe. Ju si e keni marrë si qeveri? Është një lloj se lajthitja apo? e vetvrasjes, si po themi në pse kush e nxjerr ushtrinë në standardet mendor? Nëse është nevojshme, kush e nxjerr sot me ligj ushtrinë? Nuk del ushtria kur ka përplasje politike. S'ka lidhje policia ushtria fare. I vetmi rast kur policia mund lëviz janë gjendjet kushtetuese të jashtëzakonshme. Pra, po jam, kjo mund të jetë nëse është një gjendje e jashtëzakonshme. Po. Ka tjetër ligj, ka të tjera kompetenca kushtetuese që vjen. Në lëvizje ushtrinë e nxorën në rrugë dhe ushtria nuk veproi. Po pra, po, e kam fjalën. Në situata, sepse në situata të tilla ku të veprojë ushtria? Si është tjetër gjë se çfarë bën vetë ushtria. Ushtria, po, rregullat janë. Janë gjendet e jashtëzakonshme që vënë vize mekanizmat. Nuk kemi fare në ato në këto kushte dhe unë nuk mendoj se
po themi mund të ndodhi 97-ta. Këto pamje që shohim ndërkohë zoti Koçi të në presë janë pamje të drejtë të ndërtuara që na vijnë nga Kavaja. E opozitës dhe presidentit pikërisht për të tremur njerëzit, sepse ata nuk duan që të vënë njerëzit për të votuar në datën 30, pavarësisht se është normal shqetësimi qytetar, që ka pikpyetjet e veta lidhur me me zgjedhje e 30 qershor. Por situata kjo është. Dhe sot kam dëgjuar që zoti Duka pas ka bërë një thirrje. Ka bërë një letër. Zoti Trama që të rriqu. Po tani të rriqu do t'i thuash atij që sulmon, jo atij që është në vendin e vet. Okej, do ta diskutojmë edhe politikisht se cilat mund të jenë skenarët. Zoti Mërtiri, si e shikoni ju këtë situatë? Situata patjetër që është problematike, por nuk e di diçka ka marr flak këtu tani? Ndoshta do donim një konfirmim edhe nga kolegët tanë. Shiko, aty po ta vësh re se ka marr flak diçka, nuk e di nëse është KZZ apo jo. Sa aty kanë rënë orë, domun tani kanë rënë errësira. Të ndërpres. Po një pjesë më e madhe atyre të rinjve janë me kapelen kokë, janë me këmisha, apo të shikosh kanë vënë ato maskat. Domun duket që janë të vendosur për të vazhduar. Atë gardhin aty e kanë hapur ata, gardhin mbrojtësi mund të krijojë distancë, kështu që policia është e tërhequr atje brenda. Aty ke kosha plerësh, mund të kenë ndezur, mund të jenë goma, nuk e di. Ndezin deri nesër mëngjes deri tim. Aty nuk është problemi se çfarë ndezin. Aty është problemi sa të vendosur janë ata për ta realizuar qëllimin. Zoti Mërtiri, situata është patjetër e agravuar dhe është logjike që do shkolli deri këtu. Sepse kemi të bëjmë me një situatë ku një palë nuk dëgjon, një palë thot nuk ka krizë fare, janë ca kalamaj që po luajnë politikash që nga frika se humbi zgjedhjet, ku diun gjuajnë me gur parlamentin, policëve dhe mundohen të t'i hakrejnë shtetit. Por sipas tij çdo gjë është në rregull, përgjimet janë kot. Lutem pamjet në ekran, lutem, po. Shteti po ecën për mrekulli, gjithçka është happy, a kupto? Vetëm janë disa njerëz që janë të mërzitur se nuk kanë pushtet në dorë dhe kaq. Pra, kemi të bëjmë me një qeveri të papërgjeshme, e cila nuk njeh dhe nuk pranon që ka një krizë fillimisht. Dhe për sa kohë nuk njeh dhe nuk pranon që ka një krizë, natyrisht që nuk bën asnjë hap, asnjë përpjekje drejt zgjidhjes. Reagimin e bashkiakëve dhe policisë bashkiake të PD-s dhe LSI si e shikoni? Çfarë i çon gjëra deri këtu? Kemi të bëjmë me një president i cili nuk po dua të gjykoj, gjykimin tim ka vepruar drejt, por nuk jam konstitucionalist deri në atë pikë sa që vërtet bëj interpretim të kushtetutës të hollësishëm, parësisht se më duket e argumentuar gjithçka që ofroi presidenti në raport me vendimin që mori. Por nga ana tjetër mendoj që nuk ka të drejtë as KQZ, as qeveria, as një institucion tjetër të interpretojë veprimin e presidentit nëse është apo s'është kushtetues. Po. Dhe në momentin që ka një, pra presidenti sipas kushtetutës është i vetmi autoritet i cili ka të drejtë të interpretojë kushtetutën dhe të përcaktojë datën e zgjedhjes. Ai e përcaktoi datën e zgjedhjes, vjen një moment mendon që do ta anulloj këtë. Pra anullon vendimin e vet dhe është në të drejtën e vet. Nuk ka KQZ, nuk ka qeveri që mund të dalë kundra këtij institucioni. I vetmi institucion që mund ta gjykojë vendimin e presidentit është gjykata kushtetuese, të cilën reforma në drejtësi e Ramës dhe e këtyre që pretendojnë që po reformojnë drejtësinë e ka shkatruar. Pra reforma gjykata kushtetuese nuk mblidhet dot sepse nuk formon dot kuorum, sepse janë hequr të gjithë anëtarët e gjykatës kushtetuese. Dhe Rama në mënyrë cinike, gjithsesi ajo thotë që më mirë djepi bosht se djalli brenda. Dhe ja ku solli djepi bosht. Tashi djalli i këtij djepi bosht po kërkon të bëhet Edi Rama. Dhe ky është problemi. Tani zgjedhje të një anshme me njëri që i vjen zgjedhjet pa opozitën, të bëra në kundërshtim me vetëm autoritet që cakton se kur dhe si bëhen zgjedhjet, që është presidenti, nuk mund të pranohet. Po. Dali ke pika tjetër. Mfal, pse janë mbledhur njerëzit aty? Pse janë mbledhur njerëzit? Po. A kanë ato institucione atje janë institucione në pronësi të bashkisë, pra në administrim të bashkive. Institucione ku vendosen ka policia të shkojë dhe të fusë me dhunë komisionerët e KZZ-ve, pra një antarët e qendrave votimit, për të filluar procesin e zgjedhjes. Më fal, pallatet e sportit, shkolla, gjitha këto janë nën administrim të bashkisë. Dhe këto, pra KQZ-ja duhet i marrë leje bashkisë për shkuar aty. Në qofë se bashkia nuk i jep leje, policia kush është që gjykon midis dy institucioneve? Që merë atributet e një gjykate. Jo të t'jap informacion, se po ndodhen gjëra... Gjitha kjo që thotë, dhe pastaj këto, ku diun, a janë ata policë bashkisë, unë nuk e di se si numëron të anë, ata një për fëtyra gjithë. Edhe më që sharake... Unë shok pa uniforma ta. Të lutem, vetëm të t'jap një lajmë. Nuk ka kuptim të se kjo është ta banalizojnë problemin. Ta qëmë sigur këtu kemi të bëjmë... Kjo që bëhet është e palishme, zote. Kush? Kjo që bëhet.
Dhuna. Dhuna, nuk ka vund të lishme. Nuk ka vund të lishme, por është më e palishme që policia më përsipër të dhunoj bashkin. Ata vëm me kryetarin e bashkisë, me përfaqësues politik dhe thonë. Edhe rotasë ti e kam nga do ti mua bëj. Unë e di më ajo është të zbatojmë thotë dekretin e presidentit thotë. O tan. Dhe nuk ka nuk ka vund të lishme parimisht. Me ligje, me ligje shtetit, të moralshme çështë tjetër. Por nuk ka policia mundësinë të dhunojnë sociës, dhe dhuna është bërë nga policia. Policia po dhunon, mjediset të administrojnë nga bashkit. Bashkit thënë jo, la nuk do bësht. Po jep, zjedhe ki një lafë kush, shratur. Kush është policia që të regon të bëhet dhunojnë? Shiko që ka ndonë. Po këza zët janë atje, nuk kanë vajtë me dhunë. Janë institucionet e bashkit. Janë vendosur. Janë vendosur me dhunë, pra se bashkia nuk i lë. Dekreti par. Policia kërë thret këza që saktoj datën 3 qësorë, si datë zgjidhjesh, vurin në funksionim të gjithë agjensit që mere me organizimin e zgjidhjeve. Dhe me qëse erdi afati dhe u haf fushata, pa. 30 diqi, atere, këza zët hapen për para, përgatiten, trajnojnë komisionerët, stafi, këza zëja është e ngritur, nuk po shkon policia tani brënda, apo i shkon bashkis. Ajo është e ngritur. Bashkia po i thot, presidenti ka lëshuar një dekret të dytë, prandaj ju lironi objektet. Ju lironi objektet. Tani a mund të më thosh mua se çfarë nxit policinë bashkiake dhe bashkin që ti thot aty liro objektin? Ai objekti aty do vëmë. Merë dekretin, shko te prokurori, shkon gjykat, bëj ankesë dhe thoj, policia e shtetit në kundërshtim të dekretit 111/99, po pengon pushtetin vendor të marrin administrim të pasurinë publike. Duhet ta bëj KZZ-ja. Po jo, por jo, bashkia nuk e lejon. Jo, bashkia nuk e lejon. Dakor. KZZ-ja i thot ditë për jashtë po dhan sepse nuk e. Pse shkon me një? Po KZZ-ja. Pse vazhdon s'del? Tani ky është aty më burr. Po pra i kujt është Godina? Është në detyrë KZZ-ja. Ora më fal. E kujt është Godina? Godina është bashkia. E shteti pra po bashkia administron. Prap. Po pra të drejtën për të futur apo të heqë njerëz aty ka bashkia. Aty ka materiale, o zoti Petrovic jam bërë aty ka materiale zgjedhore, që janë pasuri publike, që materiale zgjedhore janë dhënë aty për para se të dilte dekreti 2. Dëgjo pra, ka shumë rëndësi se kush do ta mbajë me proces verbal atë. A e diti që kushtojnë 3 milion dolarë ato materialet? Po ti për gjithë Republikën? Po pra, ka përgjithësia. Unë po flasim për respektim institucionit. Po pra, dëgjon, pra dëgjon. Nuk kushtojnë 100 miliardë dolarë. Po si institucion pra, ti si një vendore, si kryetar bashkie, sekretar bashkie, i qon një shkres KZZ-s lokale, edhe policis, dhe i thoj, të lutem shumë zotri, në bazë të dekretit presidentit, liro objektin. Se liroja, a i qenë përgjigje, thot jo, se këshumë thot KZZ-ja. Atere ti, i drejtojt gjukatës, se duhet bësh lufti aty. Po jo, pëse bën lufti aty, a i mundi përzetë me policis bashkia. Po e qatë thot dekretin? Po qatë me policin të luftojt? Po policia shtetit dekretit, qatë thot? Nuk thot që të lirohen KZZ. A i thot data zgjedhje. Nuk po pra, është, nuk ka zgjedhje. Një minut, pa nuk thot që s'ka zgjedhje. Një minut, nuk thot që s'ka zgjedhje. Po pra, që do të thot, ai thot bën data rivi. Nuk pezullon ai administratën zgjedhore. Administrata zgjedhore është aty. Po ima ai nuk pezullon. Edhe sikur ta interpretosh me dashamirësi. Por nuk ka zgjedhje, ti nuk mund bësh zgjedhje aty. Nuk mund të vesh të ndjekësh administratën zgjedhore nga vendet ku jeni. Administratori i objektit ka të drejtë të mos zhvilloj zgjedhje për sa kohë nuk ka një ligj, pra një dokument zyrtar i cili ti thot që nuk ka që ka zgjedhje. Edhe po të kishte drejtë. Nuk zgjidhet me dhunë. Po pra çojnë gjykatën, pse s'dalin ato, shkojnë gjykatë. Presidenti nesër do dalë datë re. 34 bashki që janë Parti Socialiste, nesër, dalë dhe bëjnë të njëjtën gjë. Ku vemi ne? Po le të bëjmë çfarë. Ta 27 bin dakord. Po 34 tjera çfarë bëjmë ne? Ora, kjo është çështje tjetër, nuk ka për detyrë bashkia. Po kjo është çështja. Bashkia ka vajs, nuk ka pse mendon për hallet e kombëlla. Unë thot jam administrator i objektit. Po nuk i thot dekreti që të vëjë të nxjerrë. Se për të arritur qëllim politik që ushton vullë. Dekreti nuk i thot bashkisë. Un jam administrator. Ikë dhe nxjerr KZZ. Shkolla gjykat, shko prokurori. Çfarë ke tim aty? Shkoj KZZ më. Dekreti ka lidhje me. Shkoj gjykata. Gjykata është O vëlla, jam shpit time. Po ja ardhin gazet në shpin. Po ti shkon të dil nga shtëpia vëlla, pse? Po jo me kopaçë o zotri, ka kanë shtu. Ti merr për mbarimin, merr. Po jo, jo, ti. Po ky pra ka zënë shtëpi, kush ka uzurpuar? Tani dakor, po ka ligje. E gjithë situata s'ka lidhje me 97-ën, ka vetëm me një datë tjetër, me 14 shtatorin. Pse me 14 shtatorin? Ky është 14 shtatorin që po bën Partia Demokratike mbi institucionet zgjedhore. Institucionet janë shkelur nga KQZ-ja.
Në 97 nuk ngrit populli, nuk u ngrit Partia Socialiste. Ti që për Partinë Socialiste të rritë, Sali Berisha 20 vjetë në pushtet. Ky është 14 shtator. Është krye ngritje, sulm, mbi institucionet shtetërore. Jo, jo, dhe është justifikohet me dekretin e presidentit, i cili nuk i urdhëron bashkit që të vendet të sulmojnë me përdhun komisionet zgjedhore, absolutisht. Ushtria Shqiptare, më falë, ushtria Shqiptare, se ti je atje. Në këtë situatë, ka arritur nivelin e gatishmërisë? Në këtë situatë, çdo institucion sigurie, jo mos është sekrete, rrit masat e sigurisë të objekteve të veta. Sigurisht. Policia, ushtria, burgjet, policia, shiku, po, them ushtria. Të gjitha. Se zi jemi vend altari NATO. Të gjitha, çdo institucion, financat, doganat, ushtria jone ka rritur nivelin e gatishmërisë. Edhe bashkit, normalisht në një situatë tillë, marrin masat. Polici bashkisë nuk është më nga ana ligjore mbi policinë e shtetit. Policin e bashkisë e autorizon policia e shtetit. E pajis me armë policia e shtetit. Sepse ky konflikt ka qenë më parë. Ky çka ka ndodhur? Ish ministri sa imita Hiri. Për mua ish ministri sa imita Hiri. Tu ke në shballa. Nuk i pëlqeu aty që fitoi Trumpi valla. Dogjën në Amerikë, si tha gjë fushën valla. Po çse ka gët dëshmërinë e Trumpit më i dhunshëm i botës të ta jap një shok. Dëshmëri kaq më ndaj. Në 21 janar, kur ndodhi 21 janari, policia e shtetit pa që shumë polic bashkiak të Tiranës, që ishin në varësinë e Tiranës, u përdorën në protest. Dhe mori një urdhër, do nxori një urdhër direkt në nesër shkoi u sekuestroi të gjithë armatimin. Po policia e bashkisë së qytetit ka 600 veta, është repart në vete. A që ka Tiranë, sa e dini, sa trupa ka Tiranë. 600 i ka policia bashkiake. Vjen më mbrapa, ish ministri i brendshëm Sajmir Tahiri, dhe e kërkon të bëj një ndryshim në ligj dhe policitë bashkiake t'i shkri dhe t'i përfshi brenda policisë shtetit. Sepse kishin përplasje kompetencash. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Nuk është relevante. U arrit në pikën për të vajtur në momentin e fundit që kjo gjë të dakordohej dhe në parlament dhe të vendosej që policitë bashkiake do kalonin varësitë policisë shtetit, sepse vendos gjoba i bashkisë, vendos edhe ky i shtetit. Pra, atëherë të dy kanë detyrë kontrollin e territorit. Atëherë në momentin e fundit që do arrijej ky ndryshim në ligj, pra nuk do kishim polici bashkiake dhe s'do kishim këtë problem sot. Çfarë bën? Ndërhyn Lalieri, prit po dëgjojmë, ndërhyn Lalieri që nuk bënte dot pa policë vetë bashkiak. Kur ka qenë Lulbasha, kur shefi i policisë bashkiake Florence Hoxha, e merrte policinë e shtetit me shjelma, Vetëm kur u vinte në drejtori i Tiranës Ezem Breçani, fshiheshin ata. Policët e tjera i ti merë dhe për para. Pse? Sepse kishte... Po kjo për është problemi. Kush është problemi? Pse pa policë bashkiak nuk bëhet ajo? Me militantë nuk i gjurë. Një sekundë, tani të qojmë se që ndodhë du. Janë duke... Janë pamje të... Janë duke bërë shëqërimi. Janë porra njerëz aty. Janë duke bërë shëqërimi. Janë pamje, forcët e policisë janë duke... Jo, në një moment... Ti sa të që pse u bëngaj shumë përshtypje... Në një moment të më parshëm... Jo, porra njerëz. Në një moment të më parshëm, aty... Protestusit, hoqin gardhin rrëthus. Ka një që i pjesë madhët gardhit. Dhe gardhi shërbente deri tani si mburoj që ti mbajtën distancë ata. Ata e kanë hequr një pjesë të mirë të gardhit. Prandaj pak do kemi lidhje edhe me kolegun Kozare. Prandaj policia kur mundet bën ndaj mësimi, po nuk mund ta shtysh për ditën. Tani këtu ka një ka një kontest politik. Partia Demokratike është një kontest i organizuar. E gjithë përpjekja vjen tek plani dhe programi. Petro kontrolloni dot territorin. Për të delegitimuar institucion, duke filluar nga parlamenti, që do të thotë pastaj dhe qeveri. O Petro, të lutem. Dhe pastaj kontrolloni dot zgjedhjet dhe garantoni dot, ai garantoni dot 30 qeverin. Ka një kontest. Ose garantoni, mirë pashë. U fut në lojë Ilir Meta hapet, pra në qoftë se deri dje ishte pjesë e dytë e lojës. Luante nën tavolinë, tani doli hapur për të po vetë zgjodh ngjallur një kontest konstitucional dhe politik mes palëve. Dhe tani çfarë ndodh për ta zgjidhur këtë kontest politik? Partia Demokratike po përdor forcën. Okej. Presin, çdo më thon një forcë, një parti politike që përdor dhunën dhe forcën. Zoti kur të zgjidhur një kontradiksion politik. Për të mësuar më konkretisht se çfarë ndodh me Kavaj. Paramilitare. Më informoj që kemi kolegun gati, Aldo Mimbroma. Aldo Mimbroma. Denis Mimbroma, unë aktualisht ndodhem këtu
po të nisim broma, unë aktualisht ndodhem pranë KZAZ-s në Kavaj, kur situata në këto momente duket se ka marrë një tetë rrjedh për sa I përket protestave dhe kundrapërgjigjeve nga ana të policisë. Vetëm në 5 minuta duhet të jenë hedhur të paktën 4 apo 5 bombla me gaz lëndësjellës, çka ka detyruar banorët e Kavajës tu, të cilët protestonin përpara KZAZ-s, të largohen, të distancohen në një farë mënyre dhe të qëndrojnë në një kryqëzim që ndodhet këtu pranë me. Unë aktualisht jam në një lokal këtu në qendër të qytetit Kavajës përpara afërsisë të KZAZ-s. Është më e qetë tani? Duhet të thonë se është blinduar. Jo, për mendimin tim situata është më e rënduar, duhet të thonë, sepse protestuesit, profesorët e Partisë Demokratike nuk tërhiqen, edhe pse thirrjet e policisë dhe forcave të rendit kanë qenë të njëpasnjëshme. Duhet thënë se ka pasur momente kur gazi lëndësjellës ka lënduar në një farë mënyrë edhe fëmijët vegjël që kanë qenë këtu rreth e përqarë pallateve, të cilët në fakt I është dhënë ndihma nga njerëz të cilët me vetëm banin shishe me qumësh, por dhe me uthull, e cila në fakt të shërben për hapjen e rrugëve të Firmarjes në një moment kur gjithkush mund të ndihet keq. Studio. Po, Aldo ka një pyetje zoti Koçi, po. Mi mbrëma dhe e di që je kështu në situatë vështirë. Po pse I quan protestuat, pse nuk I quan sulmues një pjesë të atyre që janë aty? Zoti Koçi, unë nuk mund të emërtoj një protestues në tillë, unë jam gazetar dhe normalisht do të raportoj nga terreni për mua kushdo proteston, majtas apo djathas, ka të drejtat e tij dhe sigurisht unë të raportoj në realitet atë çfarë ndodh. Aldo, të falenderoj edhe për përgjigjen, po do doja të dija çfarë pritet të ndodh gjatë natës. Se nata është gjithmonë më e rrezikshme dhe a ka persona të shoqëruar, të ndaluar, të arrestuar? Deri tani këtu afërsisht, në afërsitë të KZAZ-së, duket se edhe dritat e ndriçimit të rrugës janë të fikura, çka ndoshta e ndërlikon punën e policisë për të evidentuar dhe njohur pikërisht personat që ndoshta mund të kenë shkaktuar probleme përpara KZAZ-s. Ndërkohë, nga kontakti që unë kam pasur me profesorë të protestuesve dhe njerëz të qytetit Kavajës këtu, të cilët në fakt duhet thënë që sipas shifrave jo zyrtare arrin në 2000 veta, ato nuk do të tërhiqen, por do të vazhdojnë të qëndrojnë deri në fund të duke për të zbatuar pikërisht për të arritur qëllimin e kësaj e këtyre protestave, në fakt e kësaj proteste që është duke u zhvilluar prej disa orësh nën masa të rreta sigurie, duhet thënë, përpara KZAZ-s, por dhe me gaz lëndësjellës I cili në këtë natë kur temperaturat janë shumë të larta, ndikon negativisht në frymarrjen e njerëzve këtu. Duhet thënë se KZAZ-ja ndodhet në qendër të banuar në qytetin e Kavajës, është thuajse në qendër të qytetit dhe kjo ndoshta mund të sjellë dhe pasoja për shëndetin e njerëzve. Nuk e di nëse më kujtua tani, nëse e ke parë aty pranë ish kryetarin e bashkisë zotin Elvis Roshi. Jo, për fatin e keq nuk kam arritur të evidentoj askënd nga profesorësit për cilët ju po thoni, por ndoshta për shkak të errësirës, sepse un kam gjetur një moment këtu ku në ambientet e një bari na kanë lejuar për të kryer të lidhje direkte me cilësi dhe sigurisht nuk kam arritur të kuptoj dhe të njoh profesuesit e protestës, por dhe pjesëmarrësit, siç më thoni ju. Ndërkohë, nëse doni, unë mund të kem edhe protestues tu afër me, të cilët mund t'i intervistojmë drejt për drejt. Vetëm Aldo do doja që të merrim me informacion her pas here se çfarë do ndodh më vonë. Kjo do ishte më e rëndësishme për të kuptuar. Falenderoj për momentin nëse s'ke diçka tjetër. Kuptova. Mirë, të falenderoj, ishte Aldo Kozarja, ndërkohë Mërtiri po mund ta vazhdosh ndërsa jap dhe lajmin që gazeta Bild e ka në një farë mënyrë e ka çuar një ditë para atë që anoncoi për publikimin e përgjimeve të reja të ditës së njëjtë. Sot pra kanë dalë, janë duke u përgatitur, ne do jetë një natë pak më e gjatë tani edhe për shkak të përgjimeve, pasi dalin zyrtarët e tjerë të Partisë Socialiste, me syre ish ministri Tahiri, Xhemal Qefalia dhe të tjerë, por besoj kur ti kemi gati do kemi mundësi të ndjekim. Çështja është këtu, unë e thash edhe më parë, domethënë në Amerikë u ngritën protestuan kundër Trumpit se nuk ju pëlqeu që fitoi Trumpi dhe dogju dyqane, makina etj. Dhe nuk e pa bota si ndonjë tmerr të madh, domethënë. Pavarësisht se në fakt sigurisht që ato protesta janë palishme dhe nuk mund të themi dot që të djegësh dhe shkatrosh është e ligjshme. Çështja është këtu që përpara kësaj gjëje, pra a I shkulën hekurat apo si shkulën, dogjën, ku diun 10 kuti apo s'dogjën, ka një problem shumë më të madh ky vend. Ky vend që është është
i kërcënuar tashmë me humbjen, pra me shkatrimin e plot të procesit të zgjedhjeve, si themi instrumenti themelor mbi cilin ndërtohet demokracia, ky vend është i kërcënuar nga kapja e pushtetit prej dramës, ky vend është i kërcënuar nga lidhjet e krimit me politikën, cilat janë evidente, cilat kanë dalë me përgjime, cilat kanë dalë me fakte konkrete, është i kërcënuar me një lloj oligarkie e cila po kryen tendera për të pastruar para dhe për lloj-lloj pislëqesh në këtë vend me shifra katastrofike, pra nëse një rrugë deri dje bësh me 1 milion euro, sot bëhet me 7, 8, 10 deri në 17 milion euro. Pra jetëm në një vend ku shteti është i kapur, ku mafia është e lidhur me politikën, ku oligarkia po bën ligjin, ku nuk bën as tendera, ku sot bën tendera pa pagar fare. Dhe tashmë po bëhen zgjedhje pa garë. Kështu që në këto kushte unë gjykoj që vendi është prakt një diktaturë të re. Domethënë nuk ka bërë më pak se kaq Enver Hoxha ku ka ardhur në fillim paktën, ëh. Domethënë si mundet pra që ne të pranojmë të hymni një proces dhe dhor, kështu në mënyrë fair fare, sikur jemi anglezë, sikur s'ka ndodhur asgjë, dhe pastaj themi që pse gjuajnë njerëzit me gur. Patjetër njerëzit janë të irrituar dhe kjo situatë është produkt i kësaj klime politike ku palët nuk merren vesh dhe ku vetë qeveria as nuk pranon që ka krizë. Ndërkohë që me këto skandale, po them, domethënë me skandalin që kanë ndodhur, me kapjen e pushtetit, me azgjësimin e gjykatave, me prokurorin që zgjidhet me 51 vota dhe nuk heton krimin, por heton protestues. Domethënë me gjitha këto, nëse kjo do kishte ndodhur në Francë, në Angli, në Itali, në kudo, ata do kishin ndjekur jo KZN, po do kishin ndjekur kryeministrin. Në çdo vend botës demokratike. Që kjo dhunë është justifikuar për shkak se rreziku është i justifikuar për çmimin e demokracisë shumë më. Unë nuk pëlqej, unë do doja që të kishte rrugë tjera. Nuk e di cilat janë sepse nuk mund të ofroj dot parashikime, por kjo është situatë logjike e një tensioni politik i cili ka kapur fundin sepse nuk ka vesh për të dëgjuar. Çdo njeri në Francë që filmohet ose dokumentohet që ka kryer një dëmtim biznesi privat apo pasuri publike atje. Po patjetër atje ligji është ditë do zbatohet. Dhe nuk ka atje as Klevis Balliu, as pse devion, nuk po themi emër tjetër, që ti shkoj te dera e komisariatit ose stacioni policor në Paris, e ti thot mi liroti këta protestusit, se këta janë militantë e mi. Se të merr ai për zverë për të futat atje. Po merresh me arrestimin e protestusit që djeg dyqanin ose i vë zjarrin gomave. Dhe nuk po merresh me kryeministrin që është kapur me presh në dorë. Po kjo pra është pra çapo them, domethënë nuk ka rëndësi mo futen burg ato. Tani. Por me presh në dorë ku? Jo, me presh. Po ka për me duar në përpresh, në përpresh gjithë anë. Po dy rruka pra, oj dënon drejtësia, po s'ka për drejtësi se ka kapur ai pra. Po mi mos ka mirë partia demokracie do bëhet. Do të do avrisin. Do protestoj pra njëherë, do i kapi gjithë. Po vret polic mos po vret kryeministri. Gjykimi tim ata po e mbrojnë këtë shtet mama. Ore po di Shqipërinë nuk është ata. Kjo është gjykimi. Ore nuk po di ata protestojnë. Ata janë kundër shtetit, të rjetën. Mund të ke të rjetën partia demokratike nuk shtetin ka shtatruar. Nuk po dëmtohet. Edhe kur është në pushtet, nuk dua të bëj asnjë meta, asnjë zimbash. Po dënohen qytetar shqiptar me edhe një herë nuk ka po kush po dënon qytetar me këtë shtet ose nuk e di se çfarë po dënon se ato pesë flak atje është problemi i këtij vendi. Okej, problemi është se ato dy qytet ska ligj, ska institucion, të lutem, apo në shiko. Po, kjo historia do të bëna atje. Po çu do ta zgjidhësh? Po tjetër gjë, unë po pres. Kjo është për rruga. Është jo proporcionale që të merresh me një klesh kaq vogël. Ta thotë gjithë bota, po kjo është rruga. Ti, ne po merremi me përgjime që ka kaluar 3 vjet nga dita e përgjimit dhe që s'kan vlerë juridike. Argumenti që po thua, namë me ato përgjime. Argumenti që po thua është jemi në një situatë katastrofike apo? S'kemi shtet më. Po mirë, mirë. Si dush. Po thua që për herë të parë ky vend është në një situatë të tmerrshme dhe është opozita që do ta shpëtojë. Jo, jo, fare s'po them të. Po mirë, edhe kur qe Fato Snano e njëjta gjë, një të dal me revolucionin. Nuk e thash këto, nuk e thash. Erdhi Pandi, ku ishte pesimi Kosovar, prapë një ta gjë. U vra njëri nga opozita. Majko i, qeveri tradhtare, qeveri komuniste, qeveri hajdute, edhe kur që meta kryetar ku vëndje një ta gjë, sulm për ta hequr. Petro, po flet me njëri që ka qenë kritik nga qeverisës Berisha, ku ajo ishte në pushtet. Kjo nuk është një gjë e re këtu, me këto opozita. Është një ta situatë, janë të një të revolucionarë, që zbulojnë që kryeministri është mafiozë, nuk ka qenë që është i lidhur me mafian, që është Corleone, që duhet vrarë, që duhet hequr zvarr, po është një dashitë. Ne kemi gjallë pa policë, jo pa gjykata. Po jo, ne kemi gjë pa policë.
97, 97 ke qenë i mbaruar fare. Po, pranoj pra që e lutem, ai ka kthyer 97 edhe për shkak të shkak aty po zoti Martini. Pra, e ka kthyer 97. Tani një minutë apo një minutë. Dha dorëqe sot e Tirana. Nesër erdhi Lulzim Basha. Çfarë do ndryshojshin? Po çini ka pse shtron? Çfarë do ndryshojë? Po jo mëse kjo është sofizëm që të bën. Ti tani thua. Kë mafia do ndryshojë? Jo më erdhi nesër. Ata mbanë me Rozën pushtet, se na vjen. Erdhi Luli, pse do ndryshojë? Do vin 500 shqiptarë që kanë ikë, do vin pas fesë këto. Edhe një herë nuk diskutohet. Po jo mor bu. Jo po jo, shiko, edhe një herë. Unë nuk them fare që ata janë më të mirë. Elita politike e këtij vendi po i vë zjarrin të shmutuar veten, to e kupton dhe bufi. Dakor më. Edhe bufi po e kupton. Tash ti si qytetar, ti kërkon, kush e zgjidhë? Nëse je dakord me këtë, duhet të thjeshtosh shumë nga fjalët që the deri tani, do t'i marrësh. Okej, ju lutem, zoti Martiri. Nëse je dakord me atë çfarë thënë. Zoti Martiri, një sekondë, për shkak të kuptohemi, nuk për shkak të interesit që kanë vërgjimet, i kemi gati, do ta jap fjalën Fredit, do të kemi shtyrjet e emisionit sot për shkak të dinamikës. Shohim vërgjimin e parë dhe e ndjekim se çfarë kemi. Unë nuk e di se çfarë do më vendos regjia, kështu që leta presim. Çfarë është në përgjimin e parë? Po. Ë? Po. Okej, hasta. Ku sot? Jeni të më kryu me njësë dhe në njësë. Jo, jo, unë të garantoj të apë të shatë të dojë qëtë. Në qoni për zhjetë. Kure dhe, që në zbina të të keshë në të qëtë? Që me mështë? Hajë. Alo, Roberto. Mirë mbrëma. Si e? Nuk shoke punë që të jetë gjemali telefonin që të falendërojë unë të. Jo, mos. Nuk shoke. Jo, të lutëm. Në institucionale nuk shoke. Sinqerisht, më ka kënë një. Me gjitha të falendërit shumë për angazhimin. Je i madhë. Jo, e kam të tyri. Je i madhë. A dhe më të rrujë karin për ato që zonë atasë, sa atë rabin e bërë, atë dhe kërë. Unë jam ushtare jotë. A, në ma. Këtë pale dhe nga ullë tiju. Poli dhe qik ullë tiju, poli ullë tiju. Po? Ku jemi, vla? Dhe shopi. Gone ma? I ishë përhen. Në kërë në njëtë. Maj ma, e? Ja. Ma falë të kërë pak për herë. Mu më duhet me shku pak atje. Ku ma? Ke bulqiza. Po unë ndronë. Ne thomi për... Shkesh për manandë, ju? Ne më me ju e tjetë. Po, e kam tjetë edhe vitin që të dhifitër njëtë. Ne atëm gjesh mu, disë do me Gjemali se këtë e kom si shtetin e komisionit figurisë, ne bim lafin grish për manandë, të na duosh për me gjemat madhe, se mu më duke në gjemat vogle, ata o mbiguin. Ne, va, ne. Po, ba e Gjemali në korenë, se po të kene autorizu si kretar komisionit. Gjemali ka pas vartës të dhe... O ro, kretari komisionit ka... sigurisë e kini si shefkës, d'akord? Kytët, a i thotë, jem ushtari Bresit, se Bresit ka kënë komandat. Regull, të marrë, ba. Ate, mirë, ba. E më tesë, ka trabi më në të që mërë. E, po të jem më zemë ministë në të në telefon, dhe o kojë. E, po jesë të gujim të vë, në të kare në. E ishë ato të qitë ramën, të fërë ramën të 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 Në të gjithë më të fila, e së gujim dhe këna, në të gjithë. Unë është tukë në kemi dojë? Ha, dhe la ta. Ha, dhe gjithë. Tjeder? Po, nuk kjo ishte biseda e parë mes Gjemal Çevalis, deputet i Partisë Socialiste dhe Berta Ako, drejtori policisë, shefit komisariatit të? Drejtori është i... Po, nuk e di kemi tjeder? Okej, pas kemi tjetër, po me njerë pas hapësirës publicitare, për të sqaruar ishte një bisedë ku dilin disa zëra, ishë ministri Tahiri, në atë kohë ministrë i brëndshëm. Berta Aga flet me deputetin e Partisë Socialiste, Gjemal Çevalia. Gjemali nëzirë në telefon, pra në telefon ministrën e brëndshëm. Pra da i thotë ministri që
pse duhet më nxjerrë ky mua në telefon me fol me ty. Po, qartë. Megjithë masi thot këto dhe e vën në sekret shekun e Seratit, pastaj thot bravo të qoftë e vazhdo me atë fjalorin. Kjo bisedë është bërë për nuk e dim datën. Mbasi ka marrë zgjidhje, besoj kjo do të jetë në datë 12. Të zgjidhet 2017 apo 2016? Të 2016. Po, dhe premtohet që një 16. Po përgatisin një postë të lartë për ty. Në fakt, po, të pjeshme. Dhe problemi aty ka qenë që, po ta keni parasysh, Berta Aga në fushat elektorale, në Peshkopi, ka qenë oficeri më i sulmuar nga opozita dhe më i denoncuar nga opozita, si njeri që ishte përfshirë në fushat që bënde presion, që përdorte policin, dhe është vërtet për të çuditë në atë, sepse aty drejtori i policisë ishte tjetër kush. Tani pyetja është... Drejtori s'del aty, askun. Edhe është, drejtori po si është në tjetër sot. Si... Më mbrapa... Në këtë rast për ta sqaruar, ka qenë në përgjim Berta Aga, se asnjë nga deputetët nuk duhet përgjoja. Shiko, nuk ka rëndësi, duhet përgjoja. Jo, sepse është drejtori policia ishte. Ta kam shpjeguar edhe radhë parë. Në datë 6 shtator, 2016, Partia Demokratike bën një kallëzim të prokuroria për krimet e rënda. Prokurori që merr çështën Gentian Trenova, menjëherë e vlerëson dhe e quan të bazuar kallëzimin e PD-s. Dhe shkon në gjykatë dhe merr autorizim për të përgjuar 20 persona, të cilët PD kishte thënë që janë drejtues lokal ose administrator lokal në Peshkopi që po interferojnë në zgjedhje. Mbasi janë dhënë në përgjim këta, në data 8, 9, 10, 11 ditën e zgjedhjeve dhe 12 mbrapa zgjedhjeve, sepse krimi elektoral ka një veçanti. Krimi elektoral ka brenda flagrancën. Pra nëse s'ke flagrancë, shumë e vështirë. Dhe flagrancë do thotë që ti duhet ta kapësh gjatë fushatës, ditën e zgjedhjeve, momentin e numërimit, pra mbas zgjedhjeve. Po të kaloj kjo mundësi, domthonë kjo kohë, ti s'ke mundësi të djesh prova. Atëherë, përgjimet janë bërë në këtë kohë, dhe ai është vend Berta Aga, është vend ai drejtori tjetër Brenkeshi, ai i drejtori arsimit, prandaj ke ai shumë njerëz aty ti të vënë në përgjim, dhe të gjithë këta komunikojnë me kuponën e Partisë Socialiste. Tek dosjet, tek kjo dosje 184, tek 64 disjet që janë atje, me informacion, janë përgjuar edhe drejtues të opozitës, edhe të LSI-s, edhe të PD-s, nuk e di të si zbardhin, do t'i zbardhin, ka dhe pami filmim video duke u shpërndar para, nuk e di të si nxjerrin, kush i shpërndar para? Do t'i nxjerrin kur t'i nxjerrin aty. Duke shpërndar para, një që është pami video me para në dorë. Po kush, është provë me film, nuk është përgjim si ky. Sigurisht po kush. Audio, që thot ai me fjalorë. Po është para, po dihet më bush. Bashkëza apo opozita? Mor dihet në pamje, po them atje edhe herë. Kur të dalin për ato përgjimet e plota, inshallah i nxjerrin. Po. Shërbimi që në këtë rast që ka bër Bildi është ky fakt, që ndryshe nga dosja 978 apo nga dosjet e tjera, këto përgjime që me një vendim gjykate mund të azgjësoheshin. Si që janë azgjësuar dhe to. Tani të pak të nuk janë azgjësuar do të bën publik. Okay. Problemi është, i vetëm fjali e fundit, të them, problemi është që midis asaj morije telefonatash, që janë me mira, janë qëmtuar disa telefonata. O, dzirit gjitha ta shofës që ishë bërë, sa të ishë bërë mularë, ajo, batërdia, nuk është e ka bërë një e dy, gjitha telefonat që është ndjekur aty, do të qekosht që do të qoj në një fije, gjitha administrator lokal, ose përfaqësues lokal i majorancës apo opozitës, komunikon me një deputet, me një përfaqësues më lart, mund të jetë antar i kryesisë, mund të jetë ku diun, deri te kryetari i partisë. Prandaj ty të del aty deputeti, i dërguar në zonë, të del përfaqësuesi lokal i Partisë Socialiste, të del ministri, të del dhe kryeministri. Atje mbrapa që e merr atë dhe e falenderon. Publicitet dhe rikthehemi një herë me zotin Dervishi pas pak.